Ju përshëndesim të nderuar teleshikues dhe ju ftojmë si zakonisht në këtë orë në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion në edicionin informativ të lajmeve. Në nën prefekturën e Sarandës, sot paradite është zhvilluar një takim me institucionet përkatëse në lidhje me monitorimin, kontrollin dhe tregtimin e ushqimit gjatë sezonit veror 2015. Sot paradite në ambientet e nën prefekturës së Sarandës është zhvilluar një takim me qëllim hartimin e një plani për monitorimin dhe kontrollin e ushqimit si dhe procesit e kultivimit, përpunimit dhe tregtimit të tij gjatë sezonit veror 2015. Në këtë takim të drejtuar nga nën prefekti i Sarandës Zoti Ilir Hysi, merrin pjesë përfaqësues të institucioneve shtetërore përgjegjëse për këtë problem. Zoti Hysi në fillim të bisedës është shprehur: "Dhe që fluksi turistëve tashmë është i vërtetuar që ka një shumicë në rrethin e Sarandës, ne do duhet të koordinojmë bashkarisht veprimet të gjitha këto institucione që janë pjesë përbërëse me detyra të caktuara në zbatim të ligjit se cili prej jush, do duhet bashkarisht të bëjmë një koordinim të punës si dhe një evidentim të problematikave që mund të hasen në subjekte të ndryshme ose në individ të ndryshëm të cilët tregtojnë ushqime të papërshtatshme për konsumatorin. Do doja që nga përfaqësuesit e këtyre institucioneve të bëjmë një përshkrim të evidentimit të atyre problematikave që ju keni hasur, por dhe bashkarisht me përfaqësuesit e nën prefekturës i kemi diskutuar dhe i kemi evidentuar për të vazhduar më tej një program pune të përbashkët të gjitha këtyre institucioneve që janë pjesë e këtij takimi. Institucionet shtetërore kompetente si organet kryesore përgjegjëse për zhvillimin dhe zbatimin e politikave për mbrojtjen e të drejtave bazë të konsumatorëve duhet të ushtrojnë kontrollin e tyre duke krijuar një grup pune i cili do të monitorojë procesin e kultivimit, grumbullimit, transportit dhe tregtimit të ushqimit për të garantuar konsumatorit cilësinë dhe standardet e kërkuara. Përfaqësuesi i AKU Sarandë, Zoti Ismail Sinani, është shprehur: "Kur vjen sezoni turistik, ne dimë se subjektet kanë problematike dhe ato shpëtojnë të parat. Në majin e fillojnë inspektimet e para, përhapen subjektet e para të ushqimit social dhe pastaj gradualisht. Ne kemi bërë kalimin e parë të gjitha subjekteve të ushqimit social. Në përgjithësi, lokale që janë të qëndrueshme në Anzovi kanë një shërbim dhe një mënyrë të ruajtjes produktit ushqimor që tregtojnë e kanë cilësor. Problemi janë lokale që janë sezonale, problemat e lokale që s'ka dhe energji elektrike që ne quajmë shumë problematike, punojmë një generator në zona ku nuk mbulohet. Ne aty mundohemi të shkojmë sa më shpesh dhe i japim rekomandime që ushqime të pakta që janë në origjinë shtatzore të kenë kujdes me problemin e ruajtjes." Nisur nga situata e tanishme si edhe nga problematikat që kanë dalë nga vitet e mëparshme, është e domosdoshme u theksua në takim hartimi planeve të masave për të dhënë një informacion periodik me qëllim përmirësimin e parametrave dhe standardeve të cilësisë, sepse kjo do të bëjë të mundur mbrojtjen e konsumatorit. Vlerësimi i situatës së sivjetshme, mbështetur në përvojën e viteve të kaluara, rritje e përgjegjshmërisë së institucioneve përkatëse shtetërore dhe koordinimi i veprimtarisë të gjitha institucioneve do të sjellë edhe përmirësimin e parametrave dhe standardeve të cilësisë. Në lidhje me këtë problem, përfaqësuesi e bashkisë Sarandë, zonja Fiqerete Dhima, është shprehur: "Edhe ne si bashki kemi parë me përparësi rritje në shkallës së sigurisë ushqimore, mbasi jemi në periudhë me sezonin turistik, ku dhe fluksi pushuesve është dyfishuar, dhe prandaj edhe ky takim për sigurinë ushqimore mendoj se është jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe duhet parë si prioritet bazë për këtë periudhë. Që të realizohet shkalla e lartë e sigurisë ushqimore, unë mendoj se duhet të funksionojnë në mënyrë harmonike të gjitha hapat e zinxhirit ushqimor, që nga duke nisur që nga stabilimentet e prodhimit, që nga të gjitha njësi tregtare të shqipjes me shumicë dhe me pakicë, si dhe nga vetë konsumatorit, të cilat në këtë periudhë duhet të rrisin në shkallën më maksimale përgjegjësinë e tyre dhe detyrimet që kanë, detyrimet ligjore dhe sidomos edhe institucionet e tjera, si të shëndetit publik, të AKU-s, duhet gjithë së bashku të bëjmë një organizim të përbashkët, një grup pune me program të përbashkët për të kontroluar të gjitha pikat më
Më pas ta kemi u përqendruar në detyrat që u dalin institucioneve përgjese si zyrës së bujqësisë, AKU-s, Inspektoriatit Mjedisit dhe Drejtorisë së Parkut të Butrindit, Inspektoriatit Peshkimit, Drejtorisë së Shëndetit Publik si dhe Policisë së Shtetit. Koordinimi dhe monitorimi i zbatimit të planit të veprimit do të kryhet në mënyrë të vazhdueshme gjatë gjithë sezonit nga sektori koordinimi dhe zhvillimit rajonal pranë nën prefekturës Sarandë. Informacioni për katës do të paraqitet gjatë analizave të punës të kryera në nën prefekturë dhe njëkohësisht do të merren vendime për përmirësimin e punës dhe zgjidhjen e problemeve në lidhje me ushqimin. Komisariati i Policisë së Sarandës bën me dije se për mbarvajtjen e sezonit turistik, policia rrugore po merr disa masa që kanë të bëjnë me lehtësimin e qarkullimit rrugor në qytet. Për mbarvajtjen e sezonit turistik, policia e Sarandës po merr një serë masash: disiplinimi i qarkullimit rrugor, tolerancë zero ndaj parkimeve të gabuara, në jo pak raste shkaktojnë bllokim rrugësh, janë disa nga masat që po merr policia rrugore e Sarandës. Grupet e gatshme qarkullojnë vazhdimisht në rrugët e qytetit, afër plazheve dhe në të gjitha mjediset ku mund të cënohet siguria e pushuesve. Policët me bicikleta qarkullojnë vazhdimisht në shëtitore dhe pranë plazheve të populluara masivisht për të qenë në gatishmëri në çdo çast. Edhe torëve të natës patrullimet nuk ndalen, jo vetëm për të ruajtur rendin dhe sigurinë, por edhe për të garantuar një qetësi nga zhurmat që mund të shkaktohen nga muzika e lartë e lokaleve të natës. Është arrestuar në Itali një nga vrasësit e Edmond Mehmetit, 10 korrik të vitit 2015. Ai është gani hysa dhe pritet të ekstradohet nga Italia drejt Shqipërisë. Është arrestuar në Itali akuzuari tjetër për vrasjen e Edmond Mehmetit, ngjarje ndodhur në Sarandë 10 korrik. Gani hysa është arrestuar nga autoritetet fqinje dhe pritet që të ekstradohet në Shqipëri. Ai akuzohet për vrasje me armë kryer në bashkëpunim. Në një video të regjistruar nga kamerat e sigurisë të bizneseve të zonës, të cilën ne kemi shfaqur në ekranin ton, duken vrasësit që ikën me vrap pasi që luan edhe lanë pa jetë shtetasin Edmond Mehmeti në datën 10 korrik 2015. Deri tani janë arrestuar Enkelejt Hysa 25 vjeç, banues në Laç, Ylli Reçi 23 vjeç, banues në Gjorm, Kruj, Ajman Zyba 21 vjeç, banues në Laç dhe Gani Hysa 41 vjeç. Ndërkohë, të afërmit Elion dhe Kevi Hysa, përkësisht të moshave 31 dhe 23 vjeç nga fshati Gjorm i Krujës, janë shpallur në kërkim. Pas një konflikti për motive të dobta me pronarin e një marangozie, të tre këta persona kanë thirrur edhe disa të tjerë dhe kanë nisur të kërkojnë Edmond Mehmetin në përqytet. Pasi e kanë gjetur, ata kanë rrethuar mjetin dhe kanë thyer xhamat me shkopinj, bejsbolli dhe qytën e pistoletës. Ndërsa pas kësaj njëri prej tyre ishte afruar dhe ka qelluar me armë zjarri, duke shkaktuar vdekjen e menjëherë. Pas kryes së krimit, të gjithë autorët janë larguar menjëherë nga qyteti Sarandës në drejtim të vendbanimeve të tyre. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve ka nisur një aksion në të gjithë vinë bregdetare, duke filluar nga Vlora deri në Ksamil, në lidhje me lëshimin e kuponit tatimor dhe informalitetin e bizneseve që veprojnë në këtë zonë. Nën drejtori përgjithshëm i tatimeve Flobens Dilaveri ka thënë sot paraditje në një intervistë se inspektorët e terrenit, punonjës të hetimit tatimor dhe forcat e policisë, pjesë e këtij aksioni, do të monitorojnë jo vetëm bizneset e parregullta në zonat bregdetare, por edhe punonjësit e administratës tatimore që kanë lejuar abuzime. Nga dje, aksioni ka filluar duke pasur në krye drejtoreshën e përgjithshme të tatimeve, synon monitorimin e gjithë zonave të bregdetit, luftën ndaj evazionit fiskal, informalitetit dhe mbi të gjitha synon që të godas jo vetëm bizneset e parregullta dhe të palishme, por edhe ata inspektorë tatimorë dhe ata punonjës tanë dhe ata pjesëtarë të administratës tatimore të cilët kanë lejuar abuzime të tilla, kanë lejuar që informalitetit të zëri vend. Nga dje, aksioni ka filluar duke pasur në krye drejtoreshën e përgjithshme të tatimeve. Aksioni synon monitorimin e të gjitha zonave të bregdetit, luftën ndaj evazionit fiskal, informalitetit dhe mbi të gjitha synon të godas jo vetëm bizneset e parregullta dhe të paligjshme, por edhe ata inspektorë tatimorë dhe punonjësit tan, pjesëtarë të administratës tatimore që kanë lejuar abuzime të tilla, kanë lejuar që informaliteti të zëri vend, ka deklaruar Dilaveri. Dilaveri u ka bërë thirrje klientëve që të kërkojnë kuponin tatimor pranë çdo subjekti në çdo rast. Satërisht të shohësh atë është rritur çmimi i birrës nga një market në tjetrin, kërko kuponin tatimor se janë lekët tona. Qytetari po të kërkoj kuponin tatimor, do të marr tre fish më lirë shërbimin, ka saktësuar Dilaveri në intervistën e tij. Janë 540 maturantë në të gjithë vendin, të cilët kanë ankimuar rezultatin e provimeve.
520 maturant nga 41.000 që janë gjithsej kontestojnë rezultatet e provimeve të maturës shtetërore. Agjencia Kombëtare e Provimeve ka kryer verifikimet përkatëse, nga ku rezulton se pjesa më e madhe e ankesave lidhet me rezultatet në lëndën e gjuhës dhe letërsisë. 540 maturant kanë ankimuar rezultatin në Agjencinë Kombëtare të Provimeve me pretendimin se korrigjimi dhe vlerësimi i testit të maturës shtetërore nuk është real. Drejtoria e AKP tha se janë rishikuar testet dhe ka konstatuar se pa kënaqësit, më të mëdha lidhen me rezultatet në lëndën e gjuhës shqipe dhe letërsi. Rezana Vrapi, drejtore e AKP-s, është shprehur. Janë rreth 140 në lëndë me zgjedhje, rreth 300 në gjuhë shqipe dhe shumë më pak 100 e ca në matematik. Duke patur parasysh mbi 40.000 maturant pjesëmarrës në maturën shtetërore, këto janë shifrat normale nga këndvështrimi ynë për të parë mënyrën se si është korrigjuar testi e të tjerë. Brenda kësaj jave del formulari A2 për kandidatët në universitete. Drejtoria e AKP Rezana Vrapi i udhëzoi maturantët për plotësimin e këtij formulari që shoqërohet me një pagesë prej 2000 lekë. Së pari duhet të shkarkoj nga faqja e Agjencisë Kombëtare të Provimeve AKP te linku fatura për arkëtim për plotësimin e formularit A2. Me këtë faturë të printuar duhet të paraqiten pranë zyrave të postës shqiptare për të kryer pagesën e tarifës përkatëse prej 2000 lekësh. Më pas të paraqiten në drejtorinë e shkollës në të cilën kanë bërë aplikimin e formularit A1 apo A2 dhe të dorëzojnë mandat pagesën. Formulari A2 do të publikohet pasi qeveria të miratoj kuotat në universitete, ka thënë drejtoria e AKP-s Rezana Vrapi. Në videolajmin e sotëm do të shifni një fenomen të rallë dhe të pabesueshëm për ujërat e detit jon. Është filmuar përballë Sarandës në ujërat e detit jon një balen e ngordhur. Në videolajmin e sotëm do të shihni diçka të pabesueshme për ujërat e detit jon. E pabesueshme por e vërtet. Përballë gjirit të Sarandës në mesokanal, një balenë e ngordhur është filmuar nga disa pushues që udhëtonin me skaf. Ata fillimisht kanë kujtuar se ndonjë kafshë e ngordhur është hedhur në det, por kur janë afruar kanë parë diçka të pabesueshme. Një balenë e ngordhur mbi sipërfaqen e ujit, e cila nuk dihet se nga ka ardhur dhe si ka mbritur deri këtu, sepse në detin jon nuk është vërejtur ndonjëherë kjo specie që të notoj. Të nderuar të rishikues së ndoqët edicionin informativ të ditës, ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionin e radhës.